I kemi parë si në pëllëm të dorës drone duke levizur. Presidenti Serb Aleksandar Vučić i qëndroi pretendimit të tij se dronet Bayraktar të ngritur në muajin qershor në Gjakov ishin në fakt sipas tij të Kosovës dhe kanë pasur për qëllim të vëzhgonin ushtrinë serbe dhe lëvizjet e trupave të saj. Qëllime kanë shumë nga anatyre dhe ne së fundmi i kemi realizuar. Bajraktarët e ngritur në Gjakov ishin të Prishtinës, janë ngritur në 5 dhe 20 qershor. Ne i kemi parë shumë qartë. Në një kohë tjetër nuk do të kishin qëndruar dot gjatë në ajër, por meqenëse është hapësirë kontrolluar nga KFOR-i, ne respektojmë këtë fakt. Kështu që ata bëjnë punën e tyre, ne bëjmë punën tonë. Ministria e Mbrojtjes së Kosovës si mohoi pretendimet e kreut të shtetit serb se dronët Bajraktar të Kosovës kanë vëzhguar lëvizjet e ushtrisë serbe. Qëllimi i kapaciteteve tona, thuhet në deklaratën e saj, është mbështetja operacioneve brenda territorit të Kosovës. Kjo njësi është projektuar për të përdorur avion pa pilot dhe normalisht kryen operacione edhe me dron TB2. Nuk kemi kryer operacione jashtë kufive të Kosovës apo të koordinohemi me dikë, theksohet në njoftim.